Përshëndetje, ju njohim me horoskopin ditor të datës 3 mars 2024, parashikimi astrologjik i yjeve, shenja e parë zodiakale. Dashi. Për ju të dashur deshër, ka ardhur momenti që të zgjeroni horizontin. Ndjekja e një rrugë të pazakontë nga ana juaj nuk do të vi shumë për shtat anëtarëve të tjerë të grupit tuaj social. Në fakt, nuk do të jetë ide e keqe. Demi. Jeni gati për të bërë një lëvizje të guximshme, por duhet të mbani sekret atë. Nëse do të përhapni fjalën për planet tuaja, mund t'ju dalin para armiq që mund t'ju bllokojnë sukseset tuaja. Ke shans për të arritur nivele të larta në karrierë. Binjakët, pas një periudhe të zgjatur dhimbjeje, jeni gati për një fillim të ri. Gjëja më e rëndësishme është që të ktheni krahët e errësirës dhe të shkoni në drejtim të dritës. Çfarë ndryshim duhet të bëni, i cili duhet të jetë i projektuar për një stil jetese të bukur. Gaforrja, perspektiva tuaja profesionale janë gjithmonë shumë të mira. Shansi për të qenë në krye të një grupi personash të talentuar do t'ju ofrojë më të mirën. Shfrytëzoni sa më shumë mbrëmjet që kemi në dispozicion. Luani, nëse ka diçka që ju pëlqen, janë sfidat romantike. Nuk e keni të lehtë të gjeni dikë që ka pulsin tuaj i cili mund të rrasë shumë shpejt. Gjithashtu e keni provuar veten të jeni shoqërues i denj. Virgjëresha, një mundësi e artë po vjen në rrugën tuaj. Mos hezitoni ta pranoni këtë ofertë. Jeni një presion shumë të madh në veten tuaj dhe gjithashtu keni një person që mund t'i japi garanci. Peshorja, mos keni frikë të tregoni dëshmitë tuaja ndaj një personi të përfshirë në veprimtari kriminale. Edhe pse nuk ju pëlqen të hyni në telashe, mendoni se ka njerëz të lënduar. Ju nuk mund të lejoni që të tjerë të vazhdojnë të vuajnë për një person pa skrupull. Akrepi, një betejë të gjatë i cili është përballë jush, në fakt do i vi fundi tashmë. Ju do të fitoni dhe do të kërkoni për të bërë një festë madhështore. Shigjetari. Më në fund dini të lirë që të gëzoni dhe të argëtojni me anët më të mira të jetës. Kapeni këtë mundësi për të biseduar me miqtë dhe fshinjët. Njerëzit do t'ju admirojnë. Bricjapi. Një festim i madh po ju pret. Do ju keni mundësinë më të mirë që në fakt keni përgatitje për çdo rast dhe do delegoni punët miqve dhe të afërmve më të besuar. Ujori, dalja me miqtë do t'jetë shumë zbavitëse, do t'ju pëlqejë që të shkëmbeni ide të guximshme për të ardhmen. Nëse po mendoheni të lëvizni nga puna, krijoni ide që të ktheni ëndrrën në realitet. Peshqit, keni një ndjenjë të madhe të zotërimit dhe kontrollit. Është kohë e mirë për të nisur një ide të pazakontë për të bërë para. Duhet që ta patinoni veten me shpiket tuaja që paguhen mirë. Drejtojuni një institucioni për rritje rroge.